24 vjetë më parë, as kush nuk mund të parafyturonte se Shqipëria, vëndi ku të vetmit huaj që mund të hynin ishin marxist-leninist, që merrnin më parë miratimin nga Komiteti Qendror i partisë, të bëjë vëndi ku një ditë të mund të zhvillohej edhe një asamble e radhës e këtij forumi kaq të rëndësishëm botëror të rinisë. Fatmirësisht, ne jetojmë sot në një situatë krejt tjetër nga ajo e para çerek shekulli. Dhe pavarësisht shumë çka e që është ende larg asaj çka ne ndërruam çerek shekullin e parë, ne sot jemi fatlum sepse kemi mundësinë që gjërat të ndryshojmë përmes votës. Dhe kemi mundësinë që duke shkuar drejt votës, krijojmë hapësira, të ngrem ura dhe të ndërtojmë procese komunikimi të pa zëvendësueshme përmes politikës.